Tërmeti i fortë shkun tokën e ishullit të njohur jashtë ishte magnituda. Një tërmet i fortë është regjistruar në rajonin Mindao në Filipina, e qendra sismologjike mezetare europiane, bëri me dije se tërmeti regjistruar ishte me magnitud 6.1 të shkallës Richter. Tërmeti ka ndodhur në një thellësi prej 60 kilometrash. Aktualisht nuk ka informacione për viktima të mundshme apo dëme materiale, por ka patur panik mes banorve.